Fondi shqiptar i zhvillimit me financimin e qeverisë shqiptare ka shpallur garën për transformimin e Zdralës. Faza parë e punimeve do të nisë nga sheshim në Parruc, rruga Hamskazazi, deri tek markata Peshkut. Shumë shpejt pritet të nisë puna për rekonstruksionin e sheshit të Zdralës. Punimet që pritet të nisin në muajin shtator do të fillojnë nga sheshi Parrucës deri tek tregu i Peshkut. Megjithëse nuk ishin në dieni të këtij lajmi, qytetarët e mirë presin këtë investim. Nuk e kam ni këtë punë. Çdo gjë që bëhet për me ndërtuë, për me zhvilluar gjëra bukur më. Ndemi mirë. Bravo. Të punu, kur punohet është mirë. Ku bën rikonstruksionet janë të nevojshme edhe për kohën në fakt. Edhe nuk është ne gjë e keqe. Gjë e mirë është ajo punë. Vëmendja duhet të jetë më e madhe se si do më kenë nuk është më dur, të shik kur vehet dur, kur punohet gjithçka është mirë, më thonë, ka progres. Për kohën, për njerëzimin, për gjitha gjanat. Kështu që ku është për mirë, duhen falenderu. Fondi Shqiptar i Zhvillimit ka shpallur garën për ndërtim, duke mundësuar që në vjeshtë fillojnë punimet, ndërsa vijojnë detajimi i fazës së dytë të projektit në drejtim të stadiumit.